shqiptar të rrejnë, këtë rrejnë, e në Kosovë bashkëtësu, si në mo, së më karo me full me shumë këtu. Ok, në regull. Te prejnë, ku jeton? Në Gjermani. Gjermani, tashë, so vite apo ke lindot janë? Kom lindon atje, 18 vjeqar janë. Si e zhu galon? Mirë shumë, mirë vetë. Mirë falënderit. Jemi prej emisionin 05, pyetja që kam për sot. Cila ka qenë gënjeshtra më e madhe që të shbërë për një prill, ose që ja ke bërë të dikujt? Cila gënjeshtra konë më e madhe që ja këmë thonë në dikujna? Tybe, të mos për kam shumë të kalëzuk, vë që të vogële që po janë. Ok, hajden, do një të vogële. Një të vogële... Pidot, po ty që të kam bërë për shembull, a e kupton? Po. Çka të kanë rrit për 1 prill? Për 1 prill jam kon Kosovë këtë, s'ka pas rrit ta heq. Nuk kanë rrit, po thonë shqiptarët nuk rrim heq. Shqiptarët rrin. Këtë rrin. Në Kosovë bashkëtësu, si në mo, së më karo me full me shumë këtu. Ok, në regull. Te prejnë, ku jeton? Në Gjermani. Gjermani, tashë, so vite apo ke lindot janë? Kom lindon atje, 18 vjeqar janë. So shpesh vjen në Kosovë? Po çdo vjer vina në era të dimrit. Po vjer s'pak më nxehtë, më mirë. Më nxehtë, më mirë. A do të tregon çka tërheq në Kosovë më shumë ti? Përveç verës që ata. Çka më pëlqen më shumë ti këtu? E kam marrë vet në Gjermani, s'njet njerëz si më kanë në shtëpi, edhe kena shtëpinë e krejt tani, ama apet se apet. Këtu kur të vi më duket vetja si më kanë në shtëpi me full shqipën e çfarë zënë. A është kënë dështat që kanë dikua dhe prindje, dukota e prindje që je ka që lidhur me vendin tënë, me Kosovën realisht, vend lindja ju të Gjermania, po besoj që familja kanë diku që ti më konë ka që lidhur me Kosovën? Besoj që po se prindëmi më kanë mësu gjuhën Shqipe prej fillimit, edhe në Gjermani kur të jam konë me shuk të mi e këneja ne, gjithë jam konë do fjolla Shqipe, a vetin mi mësu ata e me full me bajgare këneja ne, e po besoj që po se në Shqipe e fill Shqipe fullo me... Nëse të pësë pak, pa dishme të qinë pozit të paljak mushme, për historinë e Kosovës, a po më të regonë qka din? Pika qkur tra? U konë lufta me Serbi, me Jugoslavi që u konë, në 1999 me u që kënë këne anë, edhe bobën e këmë posë, janë qatë këu bashka i, su konë më këto, u konë Gjermani, me edhe mjashore në krejtë shpinë e kina vizitu atje. Ok, në të bejo. Për fond, një mesaj për gjithë shqiptarët, a mund është për mes kamerës emisionin 05? Për krejt shqiptarë që tash, nëse jeni ju që në Shqipëni janë Kosovë, po ja shtetit, mësë arroni gjuhën Shqipe, mësë një fëmi gjuhën Shqipe, se këta do të me mojte nuk është veç, hajtë po dalja shpezon e punkt mjëllë po ike. E mirë, ja, pa ndiri shumë kënaci që të akumë. Përshëndes.